Komisioni për matjen e territorit vazhdoi edhe sot konsultimet me qytetarë për marrëveshjen e kufirit mes Kosovës dhe Malit të Zi. Gjatë ditës, shumë qytetarë shprehen interesimin e tyre për të parë nga afër faktet e paraqitura nga komisioni. Hoxhaj, Kuqishta, Drejla i Krejt. Kjo me çik kjo hort me dhonat administrative që ne kemi përputhje 100%. Ka hala dokumente që duhet shtjerë. Si për shembull? Këto të thashtë drejtorisë së rrugëve, prej fillimit që është këto. Ato ka qenë projekte sërbisë, jo të posohet. Drejtorisë, me molit zi, ma shumë interesoj, shka është paracit, shka ma ndarmenja që më ngarë, por gjithë të të sërbisë. Dhe jeni të njoqë apo jo, me këto që ka e është paracit? Jo, por, unë nuk jam të njoqë me ati saurin. Ato që ka shku në vjenë, s'ka shku kompetent. Me demarkacioni, jeni të knoqën apo jo me shënimi e virus? Jo, dhe burë. Pse? Pse është ndryshëm, se nuk reagume, se s'ka pas transparencë. Derisa zyrtarët e komisionit për demarkacionin po prisnin qytetarë brenda në qeveri, jashtë saj një grup qytetarë është e anës kufitare me Malin e Zi, po protestonin. Kulla është lepi, s'ka qenë kur në Malin e Zi? Ashtë të kurar dhe kur s'ka qenë në Malin e Zi? Asë ka me qenë. Kuj kanë marrë të hartë, falsifikuese. Kjo është një marri, pop një shumë i shgënyum. Na sot i mjarë pak për fajsus, edhe të rëgovës, edhe të pëtgurit, edhe të dëqanit, po herën tjetër këtë vim, do të vim me mija, do të blokojmë Prishtinën krejtë. Se jenë manipulantë, jenë shit, mëse votoni. Qeku është harta, është kufini Malizi Kosovë, është në kur, zhlep. E njojta është edhe për Qakorin. Në qovë se do t'i merë të ky, apsinat geografike, si qënë, Qakori, Kula dhe Mokna dhe gjitha të bjeshtë dhe do t'i maste ato dhe do t'i fuste në variant, atëherë ne do t'ishim dhe do t'ishim gjithë se ta votojmë. Zëdhën si Komisionit për matjen e territorit, Tomor Qeli afton të gjithë qytetarët që mund të kenë faktet e tjera, të i paraqesin ato deri të premten. Ne po presim, do të presim dokumentacion për i tyre dhe do të tentojmë që të shqetlojmë gjonat ashtu si që janë. Nëse kanë dokumentacion valid, do të procedojmë si mbas regulave dhe do të vazhdojmë tutje. Raportin e Komisionit për matjen e territorit po e kundështon opozita. Sepse janë gjithë njerëzit ata që e kanë përkrahur verzionin e më pashëm. Prandaj edhe rezultati është jo i favorshëm për Kosovën, jo profesional. Pas raportit të Komisionit për matjen e territorit, zyrtarët e qeverisë kanë paralajmëruar mundësin që marrëveshja për kufirin me Malin e Zi të shkojë në kuvend gjatë muajit mars. Ndërkaq, autoritetet në Bruxelles bëjnë thirrje që të ratifikohet sa më parë demarkacioni, në mënyrë që qytetarëve të Kosovës të u mundësohet lëvizja e lirë pa viza në zonën Schengen.